Do të themi sekret pa mos e thuj kujt. Unë në trup jam landa, në shpirt jam flajtra. Prej teje shita tokat, bona shpi të re me hala mren. Qita kamionin, bleva maqinë. E futi me kredi 30 milion në bankë. Me shku me pushime, Maldive, shopping, ë? Bashkë me gruan tate? A ti që ka bo makimi? Ne kam bo magji! A ki kunat në shpi? Po ti me pret në një për qokësi? Jo, keni marrë nuse të mirë. Nuk pyet njeri si ke qenë, po si je, o, baço! Tregoj një hongo mos e thuj njeri. Fati, fati. Kishe gru kur. Γεια σου, αφεντικό. Καλημέρα, λεβεντόπαιδο. Μου θέλεις του φαπρεδάκι. Jepi çik makinës. Normal të jap makinës, se bosa të jap makinës. Zara të rinë pasagjer. Këtu zhvillohet gjithë ngjarja të shi. Po ju mundem, tani nuk e falë. 200, 200, 500. Po, po nuk kam kaq shumë me vete. Kart banke ta ki. Po, patjetër. Po një qikë shu ke i kërkale magjika keni? Do mall. Kështu. E, pa i sot e gëcë me s'mluj me duar se jam burrë i mërtum unë. Po, po, sa janë shtu, mër vlla, sa janë shtu. Dreq. Që kemi? Po pse me këtu e gjete me e bëhe? Doli! Brava ti, kun. O, të lumë, të puth. Mua. Ke ka një tiku lugat! Anxo, qash mua, a të më japsh një mundësi tjetër? Ne.